Një javë përpara se shkollat të hapin dyert për të pritur nxënësit, numri 1 i Ministrisë së Arsimit Besa Shahini, e shoqëruar nga përfaqësuesi UNICEF Albania Roberto De Bernardi, ka zgjedhur të demonstrojë mënyrën se si do të hyet në këto mjedise dhe masat që janë marrë për vitin e ri shkollor 2020-2021. Me maskë dhe distancuar, Shahini këshilloi fëmijët që janë duke ndjekur mësimet e prapambetura që të mbajnë maskat në klasë për të mbrojtur veten, mësuesit, por dhe familjarët e tyre. Maskat është mirë t'i mbani gjatë gjithkohës. Janë të detyrueshme maskat për nxënësit pak më të mëdhej, duke filluar nga klasa e 6, por ne do donim shumë që ju t'i mbani maskat. Është shumë mirë për mësuesit tuaj që të dinë edhe ata se ne të gjithë po kujdesemi edhe për shëndetin e tyre. Motej Shahini deklaroi se në çdo kat do të ketë një mësues kujdestar që do të monitorojë lëvizjet e nxënësve për të shmangur grumbullimet e tyre. Që nxënësit të mbajnë distancën edhe gjatë kohës sa qëndrojnë në shkollë, kjo në fakt është e përcaktuar shumë mirë në protokollet që na ka sjellë Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Dhe për këtë arsye, në çdo kat, gjatë kohës kur mbahet mësim, do ketë një mësues kujdestar, i cili apo e cila nuk e ka orën e mësimit që po i zhvillohet në atë moment, dhe i ndihmon nxënësit nëse ka nevojë të përdorin toaletet apo nëse ka nevojë të lëvizin gjatë kohës kur zhvillohet mësimi nëpër klasa. Dhe kjo është që të evitojnë çfarë do grumbullimi të nxënësve dhe çfarë do afrimi më shumë se 1.52 metra, aq sa është edhe lejuar që nxënësit të qëndrojnë në afërsitë të njëri tjetrit. Nga ana tjetër, përfaqësuesi UNICEF De Bernardi theksoi se rinisja e mësimit është më e mira për fëmijët, por edhe për vendin. Gjatë ditës, ministra Shahini publikoi edhe një video mbi skemën e mbështetjes së librave falas, ku 250.000 nxënës janë përfitues, si dhe ka lehtësim të barrës financiare për familjet shqiptare. Në 14 shtator në gjitha shkollat e vendit do të rinis mësimi që do të organizohet me turne për të bërë të mundur garantimin e ruajtjes së distancës mes fëmijëve. Por lidhur me shpërndarjen e librave falas në përdorim, sindikata arsimit ka hedhur akuzat të forta në drejtim të ministrisë. Vazhdon gënjeshtra periodike dhe rradhës. Librat janë në shkolle, librat e fillore janë libra të përdorur. Janë libra të cilët janë të dëmtuar estetikisht. Janë libra të cilët janë të dëmtuar dhe në plan pedagogjik. Librat janë përdorur, janë fshirë. Si mund një fëmijë klasë parë, dytë, po në një libër i cili ka gjithë gjurmë e të punës vitit më përpara. Dëmtohet fëmija estetikisht, dëmtohet edhe në planin, në procesin pedagogjik të marrës njohurive. Është farsë. Edhe tjetër, ato libra të ri që i nepen, kanë detyrimin të ruajnë fëmija, librin të dorëzojnë në fund vitit. Atëherë, marr librin e majtë ri sepse nuk e përdori. Dështim total.